E kemi parë në shumë intervista, por asnjëherë nuk ka folur nga shtrati. Aktoreja kosovare Arbnora Ademaj është e para ajo e cila vjen në rubrikën Në shtrat me. Të kuqet apo të bardhat, të dominosh apo të dominohesh, dhe kur pati ajo aksidentin me makinë, e ndiqni tani. Hej, përshëndetje, mirë se erdhët, hajdeni. Me thonë drejtën, fillim e nisa shumë barë, një vetë shumë mirë edhe fillova me angazhime në Turqi, në serialet të ndryshme edhe kem edhe në festival të filmit në Londër edhe ku mora qmim, pastaj po ashtu e pata edhe qmim për ambasadore kulturës në Turqi që e mora në një festival edhe me thonë drejtën nisi kështu shumë mirë, shumë barë, për një moment jemi këtimi marë disa gjera dhe kemi shprezën që do të vazhdojmë prapi edhe kena pasë shumë plane tjera. Për një moment, e që kërë e kom pa vetën ka tëndë. Sa të ashtë kështu adhe najtë, se po fletoraj pak, edhe po që kam e bëmë një dy njep, pastaj sigurisht që kom qëndru në Shpen, fshatë në ka tëndë një ko, pastaj në Prishtinë. Me thonë të rejtë në fillim, adhe më dok pak mirë, interesant, me pushu e kretë, edhe sështë që e kom marë fillim sërëzë shumë virusin, po me kalimin e kohës e kuptova që valoj ka dalë pak se s'ka ka bash që shpe me ndonë te edhe pak Prishtinë, pak atje, pas taj pushim me levizje edhe momenti që im ljeru pak po vazhdu prap me otu drejtë Turqisë. Unë vetëm pa ta fillu, por që thash pandemija në ndaloj, kështu që shumë shpejt unë momenti që do të filloj atje, jam me plane, me përgaditje, edhe momentit që të fillojnë më shfaqë. Ta shpëthuj se që jam duke bashkëpunu, është një prej aktorëve dhe këngëtarëve shumë, është Serhat Hilleç, që është një ndër aktorët më të mirë cilë të ka Turqia edhe njihet, si njërë nga shumë më të mirë atje. është përmend edhe Kenani Emir Zalogu që do t'jem, kështu që sigurisht që është edhe një prej aktorëve të mi të preferuar. Shtrati, me shiet, me fushu. Me thonë drejten, nështë ta një pjesë të madhe të kohës kom dëshirë me kalu shtrat, me pushu, me ndajt, me këqyrë televizor. Thjeshtë e gjej vetën një loj relaksimi, një loj qëtësie në shpe kur jam zakonisht. Për momentin, jam veç vetë dhe kështu shumë mirë. Ma mirë më së më anëzohë vendin, a i kërë se të një. Kam qëfar roli, qëfar tematike, qëfar filmi apo seriali mund tjetë, po nësë është pjesë aktrimit edhe ka rëndësi për karjerën time, absolutisht po.
mosh ose çka do që tjetë ajo. Nëse ty të vjen një person i duhur që ti përmbushesh, ndihesh mirë, për mua absolutisht nuk më bën përshtypje se kush pse ka zgjedhur, çfarë ka zgjedhur, është më rëndësi ajo sa ndihet e lumtur e sa është e përmbushur me jetën e vet. Nëse me të vërtetë ato ndihen të lumtura, për mua absolutisht jam shumë pro kur i shoh njerëzit e lumtur të bësheshën fytyrë. Në fund ditës gjithkush jeton për veten e vet, për me qenë lumtur, me po jetën ashtu si dën vet. Kështu që këto paragjykime tonë heq absolutisht nuk pi pëlqej realisht edhe po më pengojnë shumë si popull që jena shumë paragjykues. Çdo kush ka drejt me po jetën e vet ashtu si ndihet. Unë nuk shkoj me vetë kërkam qushi as tek i, as ato s'kan marrë me vetë mua, as na për shtëpi, na për familjet njerëzve, qysh kemi qef ose qysh kishim pas qef. Është jeta e tyre, ato vendosin pritën e vet edhe kudo. Pra po them unë kisha pas qef. Mashkulli më qenë shqiptar, po jetës nuk i dihet. Mundet me ndodhë që shka spontanisht edhe. Nuk e di pse edhe kur pusha komentet e ndryshme, nuk e di kapi marrin këto fjale, këto gjera. Ti bilesë një shumë vite dhe den që vetura këm pas gjithmonë. Qysh moshës 18 veqare këm vësit veturat e ndryshme. Edhe vazhdimisht këm fillu një veturë ma thjeshtë, e kom druat vetur, e kom pas sigurisht më atlet, kom shku gradualisht deri te veturat e cilën e kom pas qef se gjithë që e dinë, gjithmonë kom pas veturat e ndryshme dhe thjesht e kom pas një vetur, ka orë mundësia, kom shtu pak, e kom marrë një vetur tjetër, dhe më thoni kom shku të indru veturat deri te kjo që e kam tani edhe sigurisht që ndihem e kënaqur kur njeriu ja realizon dëshirat vetes. Unë e thjesht kam edhe biznese dhe gjërat e tjera dhe nuk e di pse duhet pa tjetër me mendu sot që hop sot e paska këtë kerë, po se kam këtë kerë unë sot, unë kretjet e ti me konfuzit. Valla që zakonisht gjithë në pijame flej, qoftë shkurta, qoftë gjata, po kështu desh kret, ose nuk dhe nuk muj me flej. Është ngjyra preferuar kështu edhe e pëlqej edhe zakonisht. Gjëra të mbrenshme, i kam të kuqe. Se që farë pyti. Varet prej momentit. Ndoshta pak para sa muajve, nuk e di, nështë një pjesë e njerëzve që kanë qenë aty, e di që në ka shkelkerin zebra në rrugën bë, bashkë me mikun tim, granit miftarin, edhe fatmirësisht unë kom pështu malet, a i ka qenë gjende matron, edhe është njerën dhe pjesë që nështë njerëz nuk e di, dhe baja gje kom pas një traumë, si dhe mos në dy avore, kur e kom marë granitin dore dhe të i rrjetë gjaku pa vedije, o konë momenti majtë mërshëm njëtën temë që e këmë pritu në herë edhe po të regoj drejt me mujë tona edhe kur këmë flejtë jëmë tremë kështë natën edhe më doke si kur thash në desh djallin dore dhe e di që e nërë shumë njerëz nga ka një ndimu kena shku drejt që këmë në mërgjens edhe ju ka jep ndima e parë dhe fatë mirë si shtë është mirë